Për mes një miku, po për një avdit këm kajlu martis. Kom gjetë gjithë qka të aje dhe jom kone plëcum në gjithë aspekt dhe jom sot e plëcum, po jom shumë e plëcum. Pasë unë nuk e besoj që mundë të marrë të rralltia, kur ti je kompletu në, kur një person e gjonë gjithë qka të te, për shka kom të rralltu? Shumë okej, e kom shok, fëmi s'kemi veç me shokun jena shumë. Jo pse edhe aje kish pas qef me pas, edhe unë kisha pas qef me pas, e ta mon puna me prek njerin pikën e dopta. Asë një heras nuk e diskutojna, adë nuk e ndje atë munges. Për i me jom shumë e përmbushme. Ok, apë më tregon, a beson që ko dashni të vërdejt në kotë satme? Besoj, unë me ndoj që e jetoj dashni në vërdejt. E jeton? Po. Që sa ku je e martu me? A je martu me dëllimisht? Jam që 16 vjet, po. Po. Që është njoftu me bashkëshortin tënd? Për mes një mikut, po për një avdit këm kalu martis. Për një avdit ke kalu martis? A beson që ku në kohë e mjaftushme për me njoftikën, so për me u martu? Po, besoj se unë e komendu që e kom gjetë shpirtin binjak me një herë. Kom gjetë gjithë qka të aje dhe jom kone plëcum në gjithë aspekt dhe jom sot e plëcum, po jom shumë e plëcum në. Zila këshila që kështë pas që me shpërndo me krejt femrat, për me pas një lidhje të sukseshme. Mirë kuptim, mirë kuptim. Jo, unë jom shumë e qitë, edhe normal gjithë mund mundu në ato reciprokët, pak e kam empatinë e kam pak zhvillu në edhe gjithë mund unona me hi edhe në kurën e tjetërit. Edhe me kuptu. Po, edhe me kuptu, edhe të unë ka funksionu. Unë edhe me miqë, edhe me krejtë, jam shumë e hareshme, edhe shumë e dashnë, edhe kom rrëthmeje, ka shumë dashnije. Edhe në aspektin familjar, edhe në aspektin shoqëror, edhe në gjitha aspekt jam e përmbushme. A me ndonë që njëve treja dhe pak nga ka kopë si siloj, ashtu depresioni, si s'pëti që me thonë, jam bu pak ma të fiksume, nuk është mo qëshim kon vojzat për para, qëshim tash? Jo, besa nuk e mendoj, se ta shumëvarët për i personit, ha? Për di që ki frikë, sa dhone, hisë jo në lërë prej asaj. Po, jo, nuk mendoj, më varët për i personit, më varët që shë personit e shëf jetën. Qarë sënimi ka një jetë dhe ku ja ka qitë qëllimet vetit. Qysh është ti një lidhje në kutësot me? Qysh e komentën, për shambull, për këty në rosteve që a ke mujtë me pëndështë në familje ose të të rritë në përgjësi? Që ka ndryshu për që to 17 vjetë sa e konë ti? Kërë e konë në atë kohën tonë dhe që ke vendosë? Pa shabesën, unë po thamë, si të kesh konë premes, gjithë qka arrije ta, nuk pedi edhe këta të rritë, nuk do të thasë se ta i kuptojnë gjona tash, se ka zhvillu teknologjia, tash tipi shef senet edhe ma largë për shamull, po mund është me ditë kritë botën që shpoj e hecën gjonat, po se di, dy njerës të pjekon. Mendoj që mundën mi a dalë me pas... Po, mendoj që mundën me arrit me pos një lidhje të shnosh. Mendimi jam, jo personal. Qka s'kishe fol as njëherë në jetë? Apo e kje edhe ti tratin si krej? Pasën, unë nuk e besoj që mundën të marrë tratia. Kur ti je kompletu në, kur një person e gjonë gjithë qka të te, për qka ko me tratu? Në qëfë se dënë me tratu për e asaj, atëherë qka kush? Lej e leti ka, do më thonë s'ko ka koni për shtatë shumë për ty, dëri që ato pas ka shku edhe. Kur gjokur kujtë? Të ljot na, qka s'javlen për shemull, jo, s'javlen me humë koha me një njeri që nuk javlen, a? Po, une për vete jam shumë e komplet, une fëmi s'kemi vish me shokun jena shumë okej, e kom shok. Jo fëmi s'kam, po me shokun, të shoku e i gjejt gjitha. Dhe shta kjo aspekti që nuk kemi pos fëmi, a ju ka përmendë njëherë bashkëshorti ju i këtë aspekt? Jo. Jo pse edhe aje kish pas qef me pas, edhe unë kisha pas qef me pas, e ta mon puna me prek njerin pikën e dopta. Jo, asë një heras nuk e diskutojna. Jo, jena shumë përmbushën. Po a e vrini kështë ndë njëherë mungesën e fëmis? Unë të tash që jem shumë tip social, edhe që unë vonë e kum krytash fakultetin edhe masterin, ingjineri ekonomike, se për para kum qenë teknologe. Kum pas ato shoqe, dhe që shikum pas si qikat mija, si krejt, i kumë di mua, adhen i kumë posë shokë, fëmi, e gjithë qëka i kumë posë, e. Jëmë kone përmbushën edhe në familjarët, për shamull të mi shokët të emë tjetës, edhe në familjarët e mi, adhen ma kanë hatërin shumë, edhe së di, edhe ta di qështë i di si kur fëmin e mi, e. Jo, adhen nuk e ndje atë munges. Për i me jëmë shumë e përmbushën, jëmë shumë e përmbushën. Cilisht mesajji që kishë dosh me shpërndo të tjertë, Mesajë me shpërnda, mundoni me kuptu tjetërin gjitha aspekt,
më ndoni mos me prek atu ku i dham, më ndoni mi tregu që është mai mire, që meriton, që mundët gjithë shka njët, mi dhonë motiv njët, që është funksional dhe botë, mirë gjithë shka, edhe ajë s'ka qare, gjithë shka është reciproke njët, në qëfëse unë e ty të respektoj, ti pa qare kime respektu, në qëfëse veç nuk donë më më respektu kurse se, edhe mas gjitha ti respekti që unë ty ta japë, atëherë pljot në lirin letik edhe, se si li jetën e vetë, a? Po mendoj që shtët. Hajde, respekt, kalosh mirë, gjithë atë mirë. Shumë faleminderit. A po më tregon kush është personi më i rëndësishëm në jetë për ty? Më i rëndësishëm janë prindët e mi, vllaznia e mi, tani Albin Kurti. Tani Albin Kurti. E grua ki? Po, edhe gruaja po, familja. Si vjen ajo? Po unë thash familja jam. Që prindët e mi, tha vllaznit Albin Kurti, grunza përmendet komë ty. Gruaja më e para. Gruaja e para. Po, valla. Çka pe bën grunt porën? Ajo është gjithë shka për muë. Gjithë shka? Gjithë shka. Ku e ki njëftu? Ata kanë gjithë? A e ki gjithë ti vetë? Jalla ma kanë dhirë. Aja kanë qëllu? Jalla e kanë qëllu, ma mirë si s'kësha mujtë. Asë vetë, edhe vetë. Edhe vetë mu pa munu me pali s'kësha mujtë me gjithë. Ma mërë mu së më fotografo. Qështë e kalleni me bashkëshorten? Original. Na gjithë dhe gjohë, bashkare është smërë. Original i ben original mirë, kur original kesh. Kur fa vendimi smërë pa to, po asaj e smërë kur fa vendimi. Qështë duhet? Qështë duhet? Qështë keni ra qështë në qëtë gjutë për bashkë, dhe më dhëmë? Se tash të rallë në dështë ta jenë këta të kosë juve që kanë marë vendime kështë me vendim të grusë, në dështë ta? Unë këmë punu në Zveçan, në Kombinat Trepqës. Unë kanë qitë për pipune, edhe ajo ka morë vendim, ka thonë do me shku jashtë, se këtë së mundu mjerë me jetu. Edhe këmë gu. Më ka dollë morë mirë, ta shë i kom atë jasmin. Kini shku jashtë? Po, e kom familin atje, kom dhe shpin atje, jetoj mirë. E këtu, a jorë veç më pëshim? Këtu në pëshim dhije, kom shpin këtu, dhije rri ka herë. Pas ke kusht e tip top? Po, po, penzijëm atje. Super, super. E përmend edhe Albin Kurtin, tha që vjen është një ndër personat ma të rëndësishëm. Pse me ndën që është ma të rëndësishëm? Qka e bënd të rëndësishëm për ty? Ma e rëndësishëm është sepse ajo është të munu me trupe me shpirt me përmisu këtë ven me nëzirë për krize. Aj ka premtu që pushtetin do të nëzirën për këty një njëzë që ka kohë pushtetin edhe mund pesho që është ka munuhet. Nuk është e thonën me ndigju në tërkomtarë që ka të lypin, si që i kanë ndigju për para. Në shku i që ka të dushë edhe dhe martë këftë. Kërë kanë bo shtetin e Kosovës, kanë thonë ndërkomtarë nuk bënë me bo shtet një etnik. Tash kërkojnë ata se që atjonim me bo komunat një etnike. A është e drejtë kjo? Së është e drejtë. Gabim mas gabimi. Kanë në shkrujt ata me burgos me formu gjykatën e Hagës. Tash Albinit ja kanë lonë fajtor kë. Kësë së mënuhet me nëzirë për i burgu, për ata ka në shkujt vetë. Qatë e në shkujt vetë, mërë funda jo. Tash vetë kokekon një ashtë, je halo, po me ndërë vazhdimisht, edhe vjen këtu, po a më të regan qështë e shetë tash me qëfar perspektive, shetë Kosovën ti? A shetë që ka ndryshu për mirë, ose qështë duke? Kosova ka ndryshu për mirë, o ndërtu e, po du me thonë shtetë i majë ndërtu në Balkan është Kosova. Komene për Macedoni, për Sërbi, a më njerë për jërë, o ndërtu shumë. Kur po vinë, po hinë më shtre, po më do këtë që po hinë në Budapesht. Ndërthesa, për punë, për që tash edhe punë ko, po vinë shumë atje, po gabim po bojnë që po vinë. Gabim duhet këtu me ndërtu. Këtu venin... Nashtë ta të hapin i gojnë grote veta. E, Allah, të ngojnë pa të rëkondryshë, i s'kem pasore pa ngu, për tash... Pas të qelet punë këto, ka dole, nuk shkon ajo për qveti. Më falni se s'kom ku. Jo, ta unë puna, falim derit shumë, kalushin e ditë.